Bashkimi Evropian po insiston që të zbatohet marveshja për kodin shtetror plus 33, ndonëse që të rritit me radhë është duke vazhduar dialogu në nivelin teknik dhe nuk po mund të gjendet një kompromis me spalve. Pavarësish se Prishtina e Beogradi vazhdojnë të kjenë qëndrime diametralisht të kundrëta, po e po angazhojt që marveshat të finalizohet këtjavë. Maja Kocian që zëdhën se bëjtë si ka thënë Tribuna Channel, sa bëjë është duke letësuar diskutimet në bizbatimin e marveshës për telekomin. Bëjë bënë thirët të dyja apalve të angazhonë në mënyrë konstruktive, që zbatimi kësaj marveshjet të finalizot brenda kësajave, ka qenë prej e prejë në qëndrime kohës Brenda këti viti palet janë takuar 6 herë për të diskutuar në bizbatim të marveshjes. Beogradi ka kërkesa shtes për te marveshës të 2013-ës, përveç që po kërkon antena shtes, po insiston që Kosova të ketë vetëm një këtë territorial. Për të risa krye negociatoria e ditat a heri shprejet e vendosur, se Kosova do të ketë këtë veç si shtetë e jo në kuadrë të shtetit shqinë. Austria ka aplikuar për kodin ITU i qysh në janar dhe tash kjo institucion për të marë për nga palet në mënyrë që të bëj publik në bëlletin kodin plus 33 për Kosovën.